Trupat e dy personave, përkatësisht 26 dhe 35 vjetë, janë zirë nga një kamion i cili ranë në ujë kur u shenë vura në Baltimor. Të të funëtor në dërtimi ishi në ujë kur ndodhi incidenti. Dë nga funëtorit u shpëtua atë ditë, por kërkimi vazhdojnë për katër të tjerët, të cilët supozohet se kanë humburjetan. Me gjitha të gjithësit nuk janë më në gjendje të lundrojnë të sigur që shkak të betonit dhe mbeturinave të gjetura në lumë, ta policia. Ata ta po përdorin sonar dhe e besojnë se automjetet që mund të përmbajnë trupat e tjerë janë blokuar nga betoni. Ania e madhe e mandrave humbi kontrolin nga mungesa e energjis dhe u përplas në uren Francis Scott Key në Baltimore të martën herët. Duke shkaktuar shëmbje në saj, kjo bëri që një grup punëtorës që popunoni në urë të bini në lumë, ku temperaturat janë të ulta. Ekuipajë i Anies lëshoj alarmi për para për me uren. Guvernatori i Marylandit ta se alarmi lëshuar nga personeli i Anies, u mundësoj autoriteteve të ndërprisnin trafiku në automjeteve mbiurë. Zyrtarët e qytetit Baltimor thanë se të pak të në shtatë automjete kishin rënë në ujë, por nuk mund të ofronin një shifër të saktë. Guvernatori i Marylandit shpalli gjendjen e arzakonshme për të aktivizuar burimet federale në lidhje me fatkesin. Ania e malra vedali, që u përplasë me uren, lundron të nën flamurin në e Singaporit. Zyrtarët e kompanis që menagjon anien, thanë se ajo u përplasë me një nga këmbët të mbajtëse të ures, dhe se e kujfajit e dy kapitenet e saj nuk ishin pësuar lëndima. Ura i gjatë 2.5 km, shërbën si një e lidhëse me autostradat në për esë qytetit Baltimore, një nga portet më të mëdanë në shtetet e bashkuarat e Amerikës.